Me një fotografi të Shpat Kasapit të stampuar mbi gjoks, nëna e këngëtarit është parë duke pritur ngushëllimet gjatë ceremonisë mortore për djalin e saj. E rrethuar nga miq, kolegë dhe dashamirës të muzikës, ajo i dhuroi përqafime të ngrohta çdo të pranishmi që iu afrua për të shprehur dhimbjen dhe ngushëllimet. Shumë prej tyre e gjetën të fortë dhe të qetë, megjithëse dhimbja ishte e dukshme në çdo shikim. Fotografia e Shpatit mbi gjoks shprehte lidhjen e veçantë dhe mungesën e thellë që ajo ndjen për të. Në rrjetet sociale, shumë komentues shprehën dhimbjen e tyre dhe ngushëllimet për humbjen e madhe, duke konsideruar humbjen e Shpatit një tronditje për të gjithë komunitetin muzikor dhe publikun që e adhuroi. Ndërkohë, ceremonia mortore u mbajt në Pallatin e Kulturës në Tetovë. Nga ana tjetër, motra e Shpat Kasapit Jehona, e prekur thellë nga dhimbja, nuk mundi t'i mbante lotët. Ajo tha se Shpati lindi me yll në ballë dhe i donte shumë fëmijët dhe pleqtë, derisa theksoi se amanetin e tij për djalin Roelin do ta kryejë. "Sot me zemër të thyer jemi mbledhur për t'i dhënë lamtumirën e fundit vëllait tim. Është shumë e vështirë për ta përshkruar fjalët, për të përshkruar dhimbjet që ndjej. Shpat, shpirti i motrës, ti linde me yll në ballë. Ishe një njeri i mirë. Dije t'i ndaje hallet nga empatia jote e madhe. Shpati, ti i doje shumë fëmijët dhe pleqtë. Doje shumë të qeshje. Buzëqeshja ishte sinonimi yti", tha Jehona.